vibe, va no va. Sihet. Si ka gave? Ishte pak trafik prandaj. Sihet. Punët mirë? Mirë, në përgjithësi. Bez të kova anën. Kishte qenë të Don Kishoti, shfaqja shumë e bukur, ishte knashur shumë. Vërtet? Si thua ti dhe neve? Edhe gjysëmore ko kemi. Kemi aftu shumë. Ikim. Ikim. Kështë e biletë. Sa kesh, ikim një të akademi, o? Ikim. Ajde.